kur ti vjen dhe flet për duke më referuar mua si përfajsues të aleancës kullave, ndërko që e vërteta është krejnë dryshe që unë aleancën e kam vetëm me interesin e shtetarve dhe veçanrish interesin e demokratve, se potishtë e për aleanca të tjera për, po themi, qëllime apo përfitime personale mund kështë ndjekur komplet një rrugë tjetër, ose mund kështë a bërë atë që bënë Zoti Basha që ditën flet për aleanca Kulash dhe Natan, porosit, a i dhe familjarët e ti, katët të, të ranë kulat më të shtrejnëta të... Po thoni që basha nuk është se kando një gjë me kullat. Apo që mund të ketë uh, parat të nëse, abuzuara, apo para korupcionit të investuara zodi, uh, në blerën e këtyre kateve? Kjo është kateve. një qështje që duhet ta hetojnë uh, institucionet, por kur ti pretendon se lufton oligarkin, lufton kullat, lufton, po themi, investimet në këto kulat duke akuzuar që aty pastrohen para dhe më pas shkon dhe funizon me para këto oligarkët të dhe këta që pastrojnë paratë si pas pretendimit të Zotit Basha, tu ka diçka që nuk shkom, pra ose është i vërtet Basha i mëgjesit, ose është i vërtet Basha i darkës që me një të lapsit, disa muaj pasi ne kemi humbur zjedit, fut për zjedit, fus dy kate kul në, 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 në gjep, dhe po themi U dukse se në nëse anëse më hoj, po më pas për parlament, në jashtë parlamentit e pranoj që është e familjarëve ti, edhe ju familjarët për më të si familjarët e ti në uh, akuzën që bët në seansë, por asni, e konfirmojt e këtë fundit uh, shiko, për gazetarët jashtë që... Pa tjetë që, që e konfirmojt se nuk fshet do të se uh, uh, letrat janë uh, aty.